Te këmba tavolinës. Kush e ka vënë aty? Që mos të lëvizi. Kush e ka vënë atë? Mbas asaj jo. Unë jo, për zoti. Për zoti jo. Nashta e... Mbas të më ka rrejt. Po normal të ka rrejt. Nashta u shkel vetë. Një më nuk u shkel vetë se nuk futej. Shife ka ngel shenjë. Shife. Ua. Rop. A të pëlqej ka. Mhm. O ka ra lulja këtu, o kejs. Ma pas ke bon shumë të mirë. O pas e qartë. Hajde, shtyju pak, o ti. Unë jam unë një nalt, një këtu, një në ajër, një tulun e kam. Të jam shenjë, jashtë. Mbyll serat ka djathë se u shkullën bimët. Po qa thot ky, qa thot? Ose mbylli fare. Po shef. E, ku po zihet? Alba. Me ka? Zbi, s'po shoh sa, që kjo pish po pengon pema Po pse se presim këtë, për shembull, edhe nuk na pengon pamjen. Lem një çakmakun. Ku e ke? Ku e leo? Ha, ha. O, esta. Që ja i do me bërë si unë, ai, nuk po më jashtë kështu. O, zoti i madh. A s'ja kap syrin, vërë me kap atë korë, se me korë këto vijat këtu, s'ja kap syrin. Po. Fare, shife këtu, është këtu anës për të korrur, është aty anës bemët. Po kishe po boj Po diçka. aty. Se di, kom gjatë me po ma shumë pozitiv. Mu? Ama, A, hylli. No, ylli, Nuk është më se zemra. më thot, Nuri më ka pasur që në fillim që ylli nuk është kështu si që bën këtu. Nuk thot, ai djali keq nuk është, por ka sjellje jo të keq, ka jo të mirë këtu. Ka mënyrën e debatit o Nuri, e ka shumë të shpifur, e kupton. ti, banjo. Ja, fut kot më thot. A basta u lodh. Po, Sa për po. e di. S'ka lidhje. Po, zemra. Qa flladi more zoti i madh na kënaqi për zot. E di sa më... Pavarësisht se s'kam fjetur, Fshatit tamam. pavarësisht se s'kam fjetur rehat te kashta, e di sa e kam shijuar këtë gjumin e drekës, se të tre kam hapë sytë, kam pak të gjelbërimin këte, Është tjetër se gjë. unë e dua shumë këtë, këto pemët, këto, kam marrë shtëpinë A di qa më kujton kështu? shumë ma? larg familjes. Kujton atje lart, Ëhë, bie bor. Po. Mjalt, petlla. Unë kam marrë shtëpinë larg familjes vetëm që të kisha kështu Pamje dhe të tillë. pamje, po. Edhe e di si është rezidenca ime, se do vish se ju kam premtuar, ka shumë ullinj, gjelbërim, fush tenisi, fush basketbolli, fush që lozin kështu kalamajt, palestër, është super mirë, ka shumë Ka marrë gjelbërim. malli për shtëpi për zot. Ka marrë marrë. ngrihem në mëngjes, se unë e di në krahun e djathtë, balkoni i dhomës gjumit mamit, kam malin, tunelin, autostradën. Po nuk dëgjohet zhurma. Po, Në dritare e dhomës gjumit tim hap, kam komplet malin. Komplet mali. Edhe babi im ka rrugë kryesore, po nuk i dëgjon zhurmë. Fare, ato janë xhame, janë dyer. Në mbrapa te dritarja te dhoma e gjumit tim kam malin. Te kjo thuaja. Përballë ballkonit që kam 10 metra ballkon gjatë, kam komplet pish det, pallate të bukura kështu janë. Kam detin. Në behar tani në behar kalojnë kroçerat aty ja gjithë. U deti me drita. Babi kam goxha shumë bukur. Ndërsa shtëpinë e babit këtu, e kam duket gjithë Tirana kështu në plëmb të dorës. Ai vendi ku jam unë është, po të betohem është mrekulli, por zotin, jam shumë, shumë, shumë i lumtur që jam tek ai vend. Është mrekulli. Tjerët paguajnë për ta. Edhe Verona më pëlqen, po ka shumë, nuk ka kështu rini, ka janë gjithë pleq. Pleq. Ne kemi det mal. Mm. Detin dhe malin e kemi aty. Rruga ku shkojmë në Imperia neve, më ka marrë malli të pi kafe atje te Picardo, tek të rrim me çunat me shokët e punës atje ku pinim kur dilnim nga puna pinim një birrë mbas darke bënim aperitiv se në Itali marrësh një birrë të bie kështu ai. A shokët i ke shqiptar apo italian? I kam shqiptar dhe kam dhe një italian Claudion. E kam atë. Po i kam familjar, nuk i kam mm. kështu kalamaj. Po, po, e di. Se nuk i kam I njoha te puna që... Jeni, domethënë, njësoj se kur i ke ashtu... Kur erdha këtej, biles ata u emocionuan. Kur ika nga puna, e do ikësh ti, e ti, ai që na mban këtu, e ti. Për zotin, për kokën time, nuk e them për, nuk e them për ndonjë gjë, po thuhet ashtu ja. Kështu, po ike ti, ça ik, ku, vim mëngjes, kush na ngacmon, kush na flet, kush na ashtu, ja, kush bën shaka, kush... Po gjëra më. Isha për punë, isha shumë. Do bëjmë, e bëjmë, hajde. Bëjmë. Babi im ka pas punuar në Itali dhe kështu, bënte këto, si quhen këto, se ti duhet ta dish, e ke parë besoj, uh, këto veshjet e fasadat e... Po, kapota. Po, kapot. Me shkumë deti. Me shkumë, po. Po, atë bëjmë edhe neve. Edhe unë e kam. Atë bëjmë edhe jo. Po, më zemra. Po. Ajo bëhet me kol, ngjitet, fiksohet me tapa, rrihet, tëra pastaj. Ka shumë shok në Itali, duhet ti besoj. Po ta shofësh, mund ta njohësh se babi ka nejtë shumë, edhe ka punu shumë me ato. Neve ashtu e bënim. Po, unë kam qenë ajo që e kam bindu më shumë që ta lërë si gjë, se Hmm? Ah, po thuaj më s'ka qenë gjëra që ndodhin. Ai edhe vi rrim kur në skela. Ua, unë kam tmerr, mua më rrinte mendja vetëm aty kur më ka thënë babi, e tmerr. Vjerim kur ra në skela, isha unë pa martuar. Ua. Pa u njoh me Gertën, ma tregonte Gerta historinë. Edhe vjerri bën kështu punë, a? Tani nuk bën më. Ah, po në mirë po, se. I ha dora për aty shumë. Mhm. Edhe ai ra atëherë në skela, edhe më tregonte Gerta, thoshte që kur ra në skela neve diskutohesh kalon s'kalon. Por ra që atje shpëtoi mirë, tani është mirë shumë. E ka me ligj që ka. Ua, mua s'më zinte gjumi natën, për zotin, tha, e tmerrshme, të t'i ndodhi ndonjë gjë, kupton? E ka me ligj 4 orë me të drejtë pune, me punë me dokumente. Pastaj e kur ra që atje, normalisht në Itali funksionon ndryshe që kur je i siguruar... Po, po, e di, e di. Në rast se shpëton, po e shpëton, shpëton prapë merr, po merr gjithmonë të japim kështu në shpërblim. E mori ca në dorë e ca i la kështu ai që i merr pension. Në një 700 euro që pension muj për muj. Po ai punon dhe vetë. Aty në Sicilia punon te sera karrube, di ça janë karrubet? Jo. Të kujtohet ato mashurkat e jeshile që kishim aty neve? Mm. Kështu të gjata? Mm. Ashtu janë, po të forta, ato shiten. Mm. E mbledh dhe në ato, punon dhe në sera, po ku t'i dali? E bën atë revizionin shëndetësor. Edhe 5 punë i bën, s'e ka problem fare. Nuk e di çka kanë bërë çunat, a janë më tek ajo puna aty ku isha unë se a vazhdojnë më atë. Se për të gjetur punën kur të kthehem gjem, s'e kam problem. Nuk është problem, domethënë, gjej punë. S'e di se si do shkojnë gjërat, këtë është një pikëpyetje e madhe për mua. Nëse do të isha beqar, s'do kisha problem fare, por kur je familjar ka shumë pikëpyetje. Si do shkoj, si, si do, nuk e di si, si më kanë parë njerëzit këtu, si kam ecur, si dukem, a kam gabuar, po gaboja. E di, unë të kuptoj shumë mirë. Se sado, sado brenda, kur ndonjëherë, kur se të gjithë e bëjmë, po ha, mirë jemi, pa po mirë, po që... E kam shumë kështu, ja, s'e di se ça është. Kur kalon një muaj, pastaj fillojnë e vështirë të, të shtohen mendimet shumë. Edhe debatet që mund të ndodhin dhe është nga mendimet e tepërta, nga mërzia, nga pikëpyetjet që ke, kur të flet dikush i kthehesh. Po, Andrea, normal se sa më shumë kohë kalon, ke më shumë, domethënë mendon më shumë për jashtë se ça ka ndodhur, se janë një muaj, e kupton, mos të dish asgjë se ça... Ça bën mami, Gerta? Po. Ça bën kalon?